أستغفر الله. Efendim durayım Allahu tebarek ve teala yuvlazır. Eçin akadan kutofrimi mar için ne ta'arimu ve ne beku orta Ramazani. Sa sabri familjar ve ton sotretin në barku ne tokës e ne ende jemi në shpinën e saj me qëllim që ta agjërojmë edhe një ditë për Allahu tebarek ve teala. O ju robër të Allahut, sot e para 1400 viteve este në për rrugët e Medinës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke busqesh dhe duke ju thënë shokëve të tij etakum shahru ramadan, o ju shokët e mi, ju ka ardhur muaj Ramazanit. Gëzohesht alaihi salatu wassalam me ardhën e këtij miku të Allahut azza wa jall. E të shohim ne ato të nderojmë mikun e Zotit Gjelle Gjelalu. Vallahi o ju vlazni, në këtë moment që jem duke thanë se është duke armuj Ramazanit, po më kujtohet ditët e fundit kur muezini do të thëtë el wada, ja shëhru Ramazan, lam të mirë o muaj Ramazanit. Sa shpejt që kujti ki muaj, po ju vlazës shumë shpejt është këtë ditë. Allahu Gjelle wa Ala thëtë në Kur'an, e jamën ma'dudat, ato e ditët e caktuara, e ditët e caktuara shkujnë shumë shpejt. Po ju robër të Allahut esën në për rrugët e Medinës alaihi salatu e selam dhe thonte, o ju njërës e takun shëhru Ramadan, ju ka ardhë ju muaj i Ramazanit, shëhru rahmet ju al-gufran, muaj i mëshirës edhe i faljes, Allahu Akbar, fihi tuftahu ebu abul gjinan, në këtë muaj hapen dyrë të gjennetit Allahut azze wa gjell, u të gleku e buabu në Iran, edhe mbyllën dyrë të zjarit të gjehnemit, u të soffedu shëjatin, dhe në këtë muaj prangosen djajt, fi hi lejletun hi e khejru min elfi shëher, në atë është një natë e cila është më e vlefshme se një mi muaj. Ajo natë o ju robër të Allahut ju të gjithë e dini, është ajo që e ka përmend Allahu në Kur'an dhe ka zbrit sure për atë, inna enzelnahu fi lejletil qadr, ne e zbitëm Kur'anin në natën e kadrit, wa ma edrake ma lejletul qadr, e ku e din ti o Muhammed dhe populli i se qka është nata e kadrit, lejletul qadri khejru min elfi shëhër, nata e kadrit është më e vleshme se njëmi muaj. E përfundoj këtë thënje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke thënë, fa men hurimaha faqad hurim, a i cili privohet për mirësis të këti muaj, o ju vlezër është privu për mirësis sa Allahut azze o gjell. Andaj, o ju robër të Allahut, e japë këshilën për vete dhe për ju, atë të cilën e dha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atë ditë kur tha, ja, baghi el khejri, akbil, o ti cili e donë mëshirën e Allahut, e jafro ju, së shansi dhe mundësia, Allahut ta ka hapë dyrën e gjenetit, Allahut ta ka mbyllë dyrën e gjehnemit, Allahut subhanahu wa ta'ala i kam pargosë djajt, andaj, ja bagir, khejri, akbil, o ti cili e donë rahmetin e Allahut azze wa gjell, eja, se pragu është ditën e hanë me lejën e Allahut subhanahu wa ta'ala, o ja bagir, e shërri, akësir, e o ti cili e donë shërin edhe të keqen, dalu para si së është mundësia që të ndalesh. O ju vëzër, deri sa një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke hipër në hutben e gjumas, në shkallën e parë tha amin, pastaj u ngjit në shkallën e dytë dhe përsëri tha amin, pastaj u ngjit edhe në shkallën e tretë edhe tha amin. Sahabët radiallahu ta'ala anhum, shokët e tij, u çuditën se pse pejgamberi Allahu po thot amin, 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 dhe ne nuk e dëgjojmë. Edhe e bëri një veprim që nuk e kishte vepruar më herët. Pas përfundimit të xhumas, sahabët radiallahu anhum i thanë ja Rasulullah, të dëgjuam sot në hutbe veprove një veprim që nuk e kishte vepruar dikur më herët. Tha amin, amin, amin. Çka ishte kjo? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, dëgjoni ju vëllezër. Tha më erë Xhibrili alaihi salam. Edhe më tha, o i dërguari i Allahut, mirë për atë njeri që e arrin muajin e Ramazanit dhe del Ramazanin dhe nuk e fiton rahmetin e Allahut. Thuj amin. Xhibrili alayhi salam i thot thuj amin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot un thash amin. E dita i tha Xhibrili alayhi salam në shkallën e dytë, o i dërguari i Allahut, mira njeri që përmendesh në mesin e tyre,
përmendet emri Muhammed e në nëktumi sallallahu alaihi wasallam. Thuj amin edhe thash në vete amin. E në shkallën e tretë të ju vlezër, Gjibrili alaihi salam i tha, oj dërguar i Allahut, mirë për atë njeri që i arrijet dy prindërit apo njëni për tyre në pleqëri dhe nuk e fitu shkët. Oj vllazni, oj gjelmosha, e kemi marë edukatën e tjetër kujt, babës nuk i thot djaku, babës nuk i thet fjala. Është shansi vallaj në këtë mujtë Ramazani që t'i këthemi Allahu t'a zëgjën në raportin tonë me këta prinder. E kush, ojo gjematri, i ka prinder të vdekur vallaj haku është edhe më i madhë. Para iftarit, përni do Allahu t'a zëgjën duke thënë, o Allah më shiro matë nanë që nanë mujtë më bajtin e barku, e saj. Edhe nëse të ka vdek nana para 20-30 viteve, lutjo Allahu subhanahu wa ta'ala, se vallaje ajo është gëzu atë ditë kër je gëzu ty, ajo ka qajt atë ditë kër ke qajt ty, ajo ka qenë ngopur atë ditë kër ke qenë ngopur ty. Sot është e prangosur në varin e asaj me vepra që i ka bon, dhe vallaje i pret një dua prej djalit të saj që thot, o Allah, bonja varin kopshtve kopshtve të gjenetit, o Allah, mos ja bo varin grope i grupave të gjenemit. Po vallaje, o ju robër të Allah, kujt i kam vdek prinderit hakun e kam më të madh që të bën lutje dhe dua në veçantinë e iftar, ku lutja e njeriu në kohën e iftarit nuk kthehet pas. Kurse ju o robër të Allah, që i kini prinderit ende gjallë, hani iftar me ata, busqeshi në fitirat e atyre, se vallaj, kush e dëshiron lumturinë e dunjas dhe të ahiretit, ajo gjindet në kambët e nanës, për të cilën ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, xheneti është në kampë të nanës, kurse dera e djath edhe porta e djath e gjenetit Allah të është baba, i cili vallaj qohë është e para sabajt për qënë në fushë të punon, për që isho filan, thot që t'ju është që i fëmitemi me halal, e sot a i kërkon vetëm një lutje dhe një dunja tua, e lusë Allahun e math, me emrat e bukur dhe cilësit e larta që i ka, që ti më shiron prindër i tonë, thonë jami, o Allah, më shiroj prindër i tonë, ja Rabbel Alemin, lishon bivaret e atyre që kanë shku dritë, e bëri ata kopshte për kopshte të gjenetit, kurse ata që për prindërve ta një njallë, na furnizo, ja Rabbel Alemin, respektin e tyre, ja dhe gjelali ori karam. O i robër të Allahut, mujnë e Ramazanit, vallaj, ja kanë ditë vlerën sahabët radiallahu anhum. Në momenti që jërë vdekja Muadhit radiallahu anhum, njëri për shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, filloi të qanë të franishmit gruaja dhe fëmijët i thanë, o Muadh, pse je duke qajtë? Tha, vallahi nuk po qajtë se ta latin janë rapa, e asë nuk po qajtë se kom gajle se qka më pret pas. Tha, të qajtë për tre gjëra, e njëra për tiro ju lëzër tha qajtë për ditët e gjata dhe të nxehta të verës, kur muslimanët do të agjërojnë e unë nuk do të jem prezent në mesin e tyre. Allahu Akbar. Ti Allahu Jellal wal Ala të ka dhënë jetë. Muadhi radhiyallahu anhu qante sikur edhe një jetë të ketë një jetë vetëm të agjëron një ditë për Allahun Azza wa Jalla bashkë me ju, me këta musliman, e Allahu na ka dhënë jetë, andaj bëni një jetën e fortë. Vendosni në veten e juaj që të agjëroni këtë muaj, dhe vallahi Allahu do të valehson. Ditët e para e në të randa, jo lazni, pasaj lehtësohet, e në fund do të thot njëri ju, ja Allah sa let ishte, pas ka ki muj, pas ka dua, po vallahi ka dua, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bë dua para 1400 e më shumë vite, alaihi salatu wassalam. E lusë Allahu Jellal wal Ala, me emrat e bukur dhe cilësit e larta që i ka, që të nëjë mundëson që të arim fillimin e këti muaj, e të nëjë fuqie dhe forës që të agjerojmë me iman dhe duke shpresu në shpërblimit e ati, walhamdulillahi rabbil alamin.